Siç edhe pritej, çështja me helmimet në Gostivar po merr kahje politike. Kryeministri Hristian Mickovski tha se ekipet e ujësjellësit nga Shkupi po punojnë në Gostivar dhe se pas përfundimit të procesit të hiperklorimit të instalimeve në sistemin e ujësjellësit, pritet që sot uji në Gostivar të shpallet teknikisht i përdorshëm. Ne očekujemo deneska i vajde da budeme konzervativni, da rečeme utre, da izlaze saopštenje дека е водата технички ispravna za korištenje. Pres sot, megjithse rezultatet tashmë janë të mira, por pres sot dhe let jemi konservator. Let themi që nesër të publikohet një deklaratë se uji është teknikisht i përshtatshëm për përdorim, pasi është rregulluar në një kohë rekord prej një jave. Pra, çfarë mund të bëjmë ne si qeveri? Po e bëjmë. Dhe më habit që ja opozita ende nuk ka dalë me asnjë kritik ndaj komunës dhe udhëheqjes që ata mbështeten gjatë zgjedhjeve lokale. Nga LSDM thonë se epidemia u shpall 5 ditë me vonesë dhe institucionet nuk i informuan publikun në kohë dhe se nuk morën masa, ndërsa qytetarët përfunduan në turma në ambulanca dhe spitale. Ministri Klekovski konfirmoi se kishte devijime për mostrat, por paralajmërimi erdhi shumë vonë, thonë ata. Nga LSDM ngren dyshime nëse duhet apo jo të besohet Mickovskit në lidhje me cilësinë e ujit dhe përdorimin e tij. Ky nuk është një dështim teknik, por një kolaps sistematik. Kur institucionet heshtin ndërsa mira njerëz po elmojnë, atëherë nuk po flasim më për një gabim, po flasim për qëndrimin ndaj qytetarëve. Përgjegjësia është e qartë. Pyetja e vetme është se kur dikush do të marrë më në fund përsipër. Nga ana tjetër Mickovski thotë se që nga sot uji teknik në Gostivar është i pastër. Ai besoni atij? Nga Alianca për shqiptarët vlerësohet se situata e krijuar në Gostivar pas problemeve me furnizimin me ujë po shkon drejt normalizimit të plot, fal angazhimit të institucioneve lokale dhe qendrore, si dhe mbështetjes së organizatave dhe të gjithë aktorëve të përfshirë. Alianca për shqiptarët u bën thirrje të gjitha subjekteve politike që të mos e shfrytëzojnë situatën për përfitime politike në kurriz të qytetarëve. Nuk ndërtohet rating politik mbi fatkeqësinë e dikujt tjetër. Në këtë moment prioritet duhet të jetë tejkalimi i situatës dhe mbështetja e qytetarëve. Në fund, Alianca për shqiptarët kërkon që të gjitha rrethanat dhe përzgjedhësit lidhur me këtë rast të përcaktohen përmes një procedure të drejtë objektive dhe transparente. Mbi 4.070 qytetarë të Gostivarit kërkuan ndihmë mjekësore. Dje u regjistruan edhe 125 ekzaminime të personave me simptoma dhe një fëmijë u shtrua në spital.